Mjeshtrik dhënjës në Gurserve të Bregu është moregjin nga qyteti Beratit. Ai nuk ka kryer shkollë profesionale për pikturë ose skulpturë, por duke pasur talent dhe duke punuar me një profesor të skulpturës në Greqi për rreth 15 vite, kur ka qenë në emigracion, ai është afirmuar tashmë në skulpturimin e veprave në Gur, kryesisht atyre motive fetare. Ai ka realizuar shumë të tilla, duke filluar me skulpturimin e Madonës dhe tashmë ka në përfundim e sipër dy skulpturë të dervishëve të njohur nga zona e Vlorës, Hakim dhe Miftar Ferri, ndërkohë që punon me gur dhe objekte artistike për banesa, si o gjaqe e tjerë. Me skulpturat kam 15 vjet, vetëm skulptura që punoj. Ku keni punuar? Kam punuar në Greqi 15 vjet mbas një profesori, edhe aty jam mora zanatin. Çfarë ke krijuar me dyrtuje ndër vite në Greqi dhe në Shqipëri? Zak objekte mund të kesh realizuar artistike të tilla. Mbi 15 vjet gati 200-250. 15 vjet. Sa ke realizuar kryesisht? Kryesisht kam realizuar vepra jo të politikanëve, të vepra që kanë lidhje me, siç është Shën Madonna, vepra që... Vepra fetare? Fetare. Po të tjera? Të tjera kemi realizuar kështu me porosira, siç vjen që do... Siç kemi ato dy skulpturat jashtë, ato kemi realizuar. Qa me neutralizuar që të ardhme? Në të ardhmen, pra profesionin që kam do vazhdoj qa dhe... Serveti ka punuar shumë kohë në emigracion, ndërsa tashmë i ka vendosur të punojë në vendin e tij, në qytetin e Durrësit, duke kthyer gurin. Ai kryen punime me gur, mërmer, granit, për buste, me porosi, si dhe ogjaqe e qesma, mjaft të preferuara tashmë në ndërtesat moderne me motive të banesave të dikurshme shqiptare.